Përfundimi abetares ka që ndërvite një fejs për çdo voglush të klasës së parë. Krenari, gëzim dhe emocion, jo vetëm për ta, por për këdo që i ka shoqëruar në këtë rrugtim të parë drejt dijes. Në Durrës, nxënësit e klasës së parë të shkollës nëntëvjeçare Bedrie Bevezici kanë rikthyer traditën e munguar prej 2 vitesh me një program të përgatitur me kujdes dhe dashuri së bashku me udhërrëfyeset e tyre, mësueset, të cilat tregojnë për ne emocionet e punës së palodhur një vjeçare. Një fest shumë e bukur dhe na rikthen traditën sepse kishim 2-3 vjet që ne nuk po organizonim festën e abetares për shkak të pandemisë. Dhe ky vit ishte një vit kështu shumë i bukur për ne dhe për fëmijët që erdhi përsëri dhe u rikthye festa e abetares. Dihet që festa e abetares kurorëzon punën e një viti të gjatë shkollor, të lodhshëm, të mundimshëm, por edhe shumë të bukur. Të merresh me fëmijët e kësaj moshe është e vështirë, por aq edhe e bukur sepse këta çdo ditë të surprizojnë me ato gjërat e veta, me sjelljet, me dashurinë që falin, sinqeritetin, ato çiftërsinë që kanë që i shkëlqen në sy. Është një përfundim i punës së një viti të fëmijëve dhe meriton që ta reklamojnë punën që kanë bërë, sepse është një vilodhje, përpjekje, edhe nuk përpare realizojnë ndërën e tyre. Sa më vonë vjen dhe që më të bukra bëhen, sepse fëmijët janë akoma më kanë shumë informacion, janë akoma më të lidhur edhe me sot si vjet për shembull ka filluar dhe gjuha e huaj që kanë marrë, kanë filluar të flasin dhe anglisht, ne kemi edhe brenda programit. Po që gjithmonë edhe më mirë bëhet. Të emocionuar janë edhe vetë voglushët. Përballë kanë prindrit, të afërmit, gjyshrit. Të zhurmshëm dhe të rrëmujshëm e shprehin në sy lumturinë. Tashmë dinë të shkruajnë dhe lexojnë gjuhën shqipe. Kemi festë, më të çuditshme se çdo ditë një nga një, çdo fëmijë u shkuri dhe shtoj diturin. E shini, shini diturin, nga mësoj diturin, për bimën të kashë për njerëzit që duham të nga në gjithë sirë. Dhe muzika visa të me popë të një mene, se këta në të të dyra, a e për në jetë të plot me qyra. Luaj shuaj flasë në shkubi, mami ma mësoj duhet ati, babi përdojë si gjurë në shkubi, por a e dini dhe doa se që me të e kuptoj, ki botë të dhe të rojë dhe pritit e mito t'i krenoj. Jo pa ty, thank you.
si nga shkronjat, për të krijuar fjalët dhe për t'i dhënë lamtumirën abetares në këtë fest, ku janë ata protagonistët. Jo vetëm abetarja, por edhe mësuesja e klasës së parë do të mbetet pjesë e kujtimeve të tyre, siç ka ndodhur me çdo brez. Pjesë e kujtimeve të tyre unë dhe ata ndër vite, çdo brez ngelet si kujtim tek mësuesja. Festa abetares është kurorëzimi një pune një vjeçare, jo pa pengesa dhe pa vështirësi. Ndaj për këta vëglush, që kaluan me sukses këtë provë të parë në rrugën e dijes, nuk mund të mungonte as vlerësimi i merituar. Në përfundim të programit të larmishëm artistik, drejtuesja e shkollës nënvjeçare Bedrije Beveziqi, Zanmir Ametaj, ka shpërndarë edhe certifikata të përgatitura për ta. Sot këtu me këtyre, ne kemi mjekët, kemi juristët, inxhinierë të ardhshëm, kemi dhe mësuesë. Sot për ta është një ditë e madhe. Është diploma e parë që marrin në jetë. Sa shumë të marrin pas kësaj, por kjo do të mbahet me në për ta. Dhe është një punë shumë e madhe, një vjeçare e fëmijëve, e mësuesëve, po patyshim dhe juaja që keni mbështet gjatë gjithë rrugës së tyre. Festa abetares mbetet një traditë e bukur për të gjithë vogëlushët e klasave të para në shkollat e vendit tonë. Shoot!